Partia Socialiste dhe grupi saj parlamentar janë të skandalizuar nga vendimarrja e një pasnjëshme e Këshillit Lartë Drejtësisë, që arriti kulmin ditën e hënë, ku gjyqtarëve me probleme flagrante në deklarimin e pasurisë vendosit mos merrte asnjë mas dhe të fillonte asnjë hetim. Akoma më i turpshëm është reagimi i Këshillit Lartë Drejtësisë pas deklaratës ministrit drejtësisë. Një reagim që përforcoi edhe një herë akuzën tonë se sistemi i drejtësisë po kthehet çdo ditë më shumë në një rrjet ku bëjmë pjesë gjyqtar kryekëput korruptuar që nuk punojnë për të vendosur drejtësi, por punojnë vetëm e vetëm për të pasuruar në kurriz qytetarëve të këtij vendi. Një rrjet gjyqtar është korruptuar që po kthehet në një sekt që bëjnë gjithçka për të mbrojtur e shpëtuar njëri tjetrin nga zullumet korruptive ku ata përfshihen çdo ditë. Partia Socialiste e Shqipërisë mbështet deklaratën e djeshme të ministrit të drejtësisë dhe të qeverisë shqiptare, e cila kërkon ndërhyrjen e parlamentit shqiptar.